Një ditë pas ngjarjes së rënë në Potam në Himar, ku një gomone përplasi për vdekje një vajzë 7 vjeçare, pushuesit në plazhin e Shëngjinit ndihen të traumatizuar. Si për çudi, lëvizja e skafeve në Shëngjin gjatë ditës ishte i vogël, pavarësisht se prezenca e policisë kufitare mbështetur nga ajo toksore ishte mjaft e lartë. Plazhi gjatë mëngjesit të së mërkurës ishte i boshatisur, me një numër shumë të ulët të pushuesve. Pushuesit shprehen se ngjarja në Himar ishte shumë e rëndë, pavarësisht se në Shëngjin situata është disi më e qetë, ata sërish i druen faktit se mund të përsëritet ngjarja në Potam, pasi ka raste kur drejtuesit e motorëve të ujit të i kalojnë perimetrin e përcaktuar duke rrezikuar jetën e pushuesve. Po dje në darkë e pam, domethënë lajme, e pam çka kishte ndodhur, me të vërtetë na erdhi shumë keq, se ja kam edhe unë kalamaj, edhe do më thonë, na erë shumë keqë që që ndodhe, po për në ryshe, ne këtu jemi shumë sigurt, nuk kemi pas asë një problem, edhe njim vetin shumë mirë. Që në gjinë kam 15 vite që bëj pushime, edhe jam shumë i knaqëm. Motorat janë shumë të rezikshëm për familje, për thmi, se me të jepë, kur të humë për thmi, këtë botën me të jepë nuk është, nuk ka vlerë. Ka që 4 ditë se ku mardo, është disi e qetë, ka herë po hecin me shpejtësi, po nuk jenë afro fëmijëve. Edhe se ka shumë kohë që e frekuentojnë këtë plazh se më pëlqen, po këtu nuk kemi pa probleme. Pak ditë më parë, 9 qytetarë u penalizuan nga policia kufitare e Shëngjinit për shkelje të rregullave detare deri në konfiskimin e mjetit lundrues, ndërsa janë paralajmëruar se do të ketë edhe masat e tjera ndëshkuese për të gjithë ata që nuk zbatojnë rregullat e përcaktuara në ligj.